themi se në fillimet e letërsisë, çdo shprehje konsiderohej si poezi, ishte Arisoteli i pari, ai që mori seriozisht poezinë, dhe në veprën e tij Poetika do ta cilësonte poezinë filozofike dhe universale. Ai e ndau poezinë në tri gjinitë që njohim sot, në poezi lirike, dramatike dhe epope. Çdo 21 mars bota mbar feston ditën e poezisë, një ditë e caktuar nga UNESCO në vitin 1999. Por që sipas dëshmive historike, ka qenë e pranishme që prej vitit 1505. Qëllimi i ditës botërore të poezisë është të tërheqë vëmendjen për rëndësinë e poezisë në ruajtjen e gjuhëve të vjetra, në rritjen njerëzore në përgjithësi dhe në ndërgjegjësimin global. Nëse nuk e zgjedhur ende librin e radhës me poezi, Albas Media këshillon